Sot ajo është një nën e lumtur dhe me një familje që e mbështet gjithmonë. Por nëse kthehemi pas në 2020-ën, kjo do të dukej thuajse pamundur. Madje konsiderohej një mrekulli. Elsa Larkins është shqiptarja e cila ishte vetëm 7 muajsh e 7 zën kur lindi ndërsa monitorohej në terapi intensive me COVID-19. Më pas kalon në gjendje kome për disa javë rresh, duke mos qenë vetëdijshme për ardhjën e vajzës së saj në jetë, Florenca. Megjithëse bashkëshortit, Tomit, mjekët i tanë të përgatitet për më të keqen, për humbjen e të dyjave, dy vajzat ja dolën dhe triumfuan mbi vdekjen. Një histori që gjatë pandemisë pushtoi mediat angleze e jo vetëm, një histori që mishëron sfidat emocionale dhe fizike të nënës, familjes. Edhe pse një ngjarje e tillë e bëri të njohur botërisht, Elsa njihet si berberja më e mirë e Londrës, ku prej 2019-s është vlerësuar si berberja e vitit. Pasion që ka filluar herët kur ishte një 16 vjeçare, fillimisht si parukiere për gjinin femërore, më vonë si make-up artiste, për të rikthyer sërish dashurisë për flokët, por këtë radhë e dedikuar për meshkujt. Pavarësisht 38 viteve që ka mbi supe, ajo e ndjen veten një 30 vjeçare të përhershme. E martuar prej 15 vitesh dhe e bekuar me 3 vajza, Melisën, Albën dhe Florencën e vogël. Ndërsa gjysma e zemrës së saj, Tomi, edhe pse është anglez, mban në trup flamurin shqiptar si tatuazh. Por si e rikujton Elsa sot ato momente betejë për jeta-vdekje, 7 muajsh e 7 zën? Çfarë e ka shtyrë të jetë berbere e jo parukiere? Çfarë kritikash apo këshillash ka ajo për diamt në lidhje me flokët? Me që këto pak dit, Elsa ndodhet në Tiranë, me shumë kënaqësi e pres në studio, Elsa! Mirë se vjen! Kënaqësi që të kam në studio. Shumë gjëra interesante në insert nga bashkëshorti yt, me flamurin, me këto, por sigurisht që dua të të kthej pak tek ai moment që sigur është i vështirë, në jetën tuaj, nga i cili ti kujton pak, besoj, momentin kur ke shkuar dhe pastaj kur në spital dhe pastaj je zgjuar, nga gjumi. Ka qenë një moment shumë i vështirë. Ishte një periudhë e vështirë për të gjithë. Për të gjithë. Por për mua ka qenë çik më e vështirë në aspektin që nuk kuptoja se çfarë po ndodhte. Nuk e dija. Ishte 7 muajsh është atë zan. 30 javë që aq i vjen, pak a shumë. Nuk e dija çfarë po ndodhte, edhe nuk e kam një memori që vajza ime ka lindur për shembull, nuk e kam. Edhe kur u zgjova. Po cili ishte shqetësimi që ti shkove në spital apo të çuan? Isha në punë deri me datë 24 dhjetor, isha në punë, isha mirë, me datë 25 më ndjeva pak keq, tash okej, s'ka problem. Me 26 unë kam shkuar në spital, edhe pastaj më mbajtë një javë aty se donin që fëmija të shkonte deri në 30 javë. Edhe pastaj më çua në shtëpi për një ditë dhe aty jam bërë shumë keq sepse më kishte ngrirë gjaku edhe nuk asgjë nuk po funksiononte. Edhe nga aty nuk më kujtohet asgjë. Nuk kujton më. Ja. Por pastaj kur të kanë treguar, kur mi tregojnë, mendoj edhe tani që po flas, mendoj se po flas për dikë tjetër, edhe mendoj që kjo nuk është eksperjenca ime dhe po flas për dikë tjetër. Qartë. Po kur u zgjove ti vet? Kur u zgjova, shumë çuditshëm, sepse si një studio si kjo ishin gjithë mjekët e mi duke përplasur duart tash çfarë po ndodh. Edhe nuk e kuptoja pse po e bënin atë dhe më vonë e kuptova se arsyet, sepse ato i kishin thënë burrit tim që të tonte lam të mirë dy herë, edhe fëmijët e mi e kishin ishin të përgatitur që ne nuk do zgjoheshim, më thënë. Edhe fëmijët pavarësisht se të vegjël ishin ishin qik përgatitur. Kuqia jote, e fëmijës, si e mendon të sot? Unë mendoj që Zoti ka një plan për të gjithë, edhe mendoj që thjesht nuk ka qenë koha ime për të ikur, edhe
forca për të ndenjur afër gocave. Po për mua ka qenë shumë e vështirë kur jam mësuar që lexoja që shumë fëmijë kishin vdekur, shumë gra kishin vdekur dhe për mua ishte ajo më bëri më shumë në depresion mbrapa, por vërtet po u përballe me gjëra po, të tilla. Po sepse mendoja pse ato kanë vdekur dhe jo unë, edhe kisha një dilemë, nuk e di si ta shpjegoj, por ishte shumë e vështirë ta kuptoje se shumë nëna vdiqën. Edhe unë isha akoma këtu. Mm-hmm. Ndërkohë që në një rrugë të vështirë u desh të kaloje dhe ti bashkë me vajzën në barkë, domethënë po. E që në intubim? Po. Po ato dhe arsye ishte Covidi pastaj. Covidi ishte vetëm një arsye. Pra një gjë që ti e ndjeje në ato ditë pak ditët përpara Krishtlindjeve, në fakt jo, ishte. Jo, smerja do të fryn mirë dhe thash do kaloj, thash s'ka ndonjë gjë sepse isha shumë e kujdesshme edhe në punë kisha gjithë mjetet për të mbrojtur mm-hmm. edhe mendova se nuk do më ndodhte mua, po ja. Ja që na ndot. U sprovove me një gjë të tillë. Po ku të dyja ju jeni më të forta. Po. Ka qenë forca e të dyjave ju që ka çuar dhe e jashtëzakonshme duke qenë edhe ndjesia e bashkëshortit me vajzat që po. Fatkeqësisht kanë kaluar nëpër ato përjetime. Ato besoj edhe familja e kanë pasur shumë më të vështirë se sa unë, për shembull që nuk ashtu nuk i dëgjoja, nuk i shikoja, ato do e kanë pasur më të vështirë, sepse nuk mund as të më takonin, as të vinin të shikonin, vetëm burin time kanë lejuar dy herë, vetëm për të tonë lamë të mirë dhe kaq. Oh, edhe ka arritur të asot. Mhm. Ja. Ma sa kohë është u zgjove? Një muaj. Një muaj. Mhm. Kur jam zgjuar, ka qenë gjëja më e çuditshme që ka ndodhur. Shikoj njerëzit duke përplasur duart dhe s'kuptoj pse po bëjnë këtë gjë. Edhe ku janë fëmijët, ku janë burrit? Vetëm doja të shikoja, doja të dëgjoja zërin, por nuk flisja dot fare. Momenti kur ta sollën fëmijën ka qenë një muaj më vonë. Një muaj më vonë. Mhm. Sepse unë akoma, edhe pse isha zgjuar, akoma trupi im thoshte që jam me Covid. Mhm. Edhe mbrapa. Kështu që ishte meraku, normalisht që po ta takoje po, mund të sepse gota rezikoje. Ka qenë shumë delikate, ka qenë shumë e vogël, edhe ka qenë shqyr nuk ka lindur me Covid. Këtë dorën akoma kështu e bën. Ajo dora është simbolike e saj. Ka qenë shumë e vështirë. Por më vështirë ka qenë të jesh në një shtet tjetër që nuk ke për shembull familja nuk ka suport, as mm-hmm. dikush nuk ka të kontrollojë diçka. Vajza sot është Florence, mbush 4 në janar. Ja që ikin vitet, kemi aftësinë për ti kaluar, mm-hmm. Për ti harruar disa gjëra dhe për ti gëzuar momenteve. Sot ke tre vajza. Aha, tre shoqe. Po, njëra shumë bosi, tjetra mendon se bosi, menageria ime. Bosi, si ta përkthejmë në shqip, shumë bosi. Shumë e pavarur kuptimin apo? E pavarur, por mendon që për shembull e madhja, mm-hmm. Melisa, është sekretarja ime, do të thënë. Okej. Okay. Ndërsa e dyta, Alba. Ajo është shumë kokëpot. Mhm. Ndërsa Florence nuk e di si ta them. Florence është akoma e përgëdhelura e shtëpisë, 4 vjeç ka kohë për. Dgjoj, Florence edhe po mos isha unë, Florence është mirë sepse ajo adhuron motrat e veta. Dhe mënyra se si ato rrinë të treja bashkë, unë gëzohem sepse kur i shikoj bashk, zemra plot, domethënë. Patjetër më që do ishe, do jesh edhe ti dhe do jeni të pestë së bashku. Kur ka nisur njëja me bashkëshortin tonë? Ah! Flasim që për gjërat e bukura, që është për fillim. 15 viteve, mm-hmm. ka qenë ushtar, mm-hmm. edhe vinte të puna ime gjithmonë, por unë e kisha ndarë me ndjen të rria vetëm. E kisha fiksu. Dojë të jo, kishe ligjit martohesh e fare. Sepse më kishte ardhë këtu. Në shkotim. Ose e kisha provuar më përpara mm-hmm. dhe s'mund. Mm-hmm. E kupton, kur bën zgjedhjet e gabuara, pastaj mendohesh, talon edhe thua prit një sekond,
duhet të marr pak kohë për veten time dhe të shikoj kush jam unë. Edhe atë bëra dhe ky vinte gjithmonë te puna ime, edhe nuk më thoshte asnjë fjalë. Sa mirë tash ky njeri flet tash, të paktën një njeri. E po që del që ky që nuk fliste, që ulte aty rrinte, e kishte kuptuar një kolegu im dhe i tha, zotri, ta ju e doni numrin e kësaj? Kuja kishte bërë kështu. Edhe kuja kishte dhe numrin. Edhe dollëm një ditë për kafe, pas, e dinte që unë nuk dilja, edhe më ka pritur jashtë punës, dhe me thëmë. Edhe i tha... Ishte rastësisht aty ndodhe, ja? Gjoja. Gjoja, e qatë. Po, po. Më priti aty edhe... Më ka thënë mbrapa dy javësh, më ka thënë ti e gruaja që unë do martohem. Edhe unë kam qeshur aq shumë për para këti njeri dhe tash, që shkët okay, dalë. Ok, më përqen vetë besimi e të. Tash, ose është qmandur, ose jam mund qmandur, një nga në të dy. Edhe tani, më thotë, ma kujton të shpesh të të shikon, të që unë e kam ditë, unë e dija, unë e kisha drejtë. Por sa ko vinte qetej aty? Dhe, e, sa ku ka ardhë? Dy vite, e bori. Ska gjënë dy javë, po ska gjënë dy vite që e ka duar me ndimin e kokë. Po, i komentuar, po dy javë që dollëm bashkë, këpësu për dinner edhe dy javë. Dhe me njerë pastaj nisi jeta. Nisi jeta. Se vajza e madhe, mosha e saj e tregonë, që... Po, për problemi është se janë të treja vetëm të këti personi, unë s'kam asë njërën. Po se gjithmonë janë mbrapa këti dhe jo... Me babin ato ja. Gjitha, gjithmonë babi ka drejt, mami... Unë jam gabim. Mami është gabim. Mami, vazhdonë më thonë, punën. Ti kërko falje, më thonë mua. Kërko falje, thotë. E kuptovëm që to, edhe në 7-4, do të qunin ti. Që të bajam në ndonde. Në shtëpin tonë, kër nuk është vajza Albanit, Kroj thot, Aban, bjeta ka të drejt. Dhe më betëm bjeta ka të drejt. Kështë që prandaj po them, djalin të shpëtosh. A mund të maja për sport që këte? Formulën bas emisioni. Jo, thash ma jetë qunin borgë për ta ko, që të... Kështu gjëra, shtu jo, kështu ndajnë mua betër. Ne kemi bërë Florence me IVF dhe kemi vojtur 8 vite për ta bërë dhe kemi dhe dy vezë në frigorifer. Në qovë se një, do njëra këtu, do në të të mundet. Qa, kështu gjë mirë, pas keni mundësi për mëtej. Por sa mirë, Elsa, ndërkoj që më thonë me familje, tre fëmijë, por nga ana tjetër edhe zanati ynë në punë. Pritë se ka maruar diçka të rëndësishme. Unë kam mësuar shqip në spital, kur jam zhuar, me Top Channel edhe me Eriona Rusin. Vites për zërin e saj, e kam thënë që ta dish. Sepse e takoj Erionën te grimi, pe atë regon të gjithë historinë dhe rastiste që kur ishte në spital, në paradite, hapje në Top Channel. Jo, nuk u fisesh qiptot. Kur uzjova, se di, komplet blokim, nuk flisja do të shqip, nuk komunikoja do të, edhe kam patur shumë probleme dhe shumë terapim brapa, dhe prandaj tash zërja saj ka qenë si terapi për mua, edhe kur e dëgjova aty dhe më duk shumë zëri, nuk e di si ta shpjegoj. Të tingëllon të dhe të bëri që të, më vjen mirë, po me Top Channel-in. Po, edhe për putën, po. Edhe për putën, po, gjithashtu. Qartë, dhe po thosha, ndërko, një familje madhe, pra me tre fëmijë, po puna vazhdojnë paralelisht. Po, një zanat që ka nisur... Unë kam qenë 16 vjetë që kur kam filluar edhe fillova për femra, të them drejtën, studiova, barova, punova pak për femra, po në... Si parukjere, po themi. Por edhe, si kur nuk më pëlqeu më. Ashtu? Jo. Do me them femrat ka një kujdes më të madh, ka një nevoj për shumë orë, më shumë, edhe nuk mund dhe shadot. Pastaj, njëtë në kohë unë studioja dhe punoja dhe studioja,
Edhe u bëra make-up artist për teatër e për të gjëra. Jo make-up artist për gjëra normale. Edhe ajo më pëlqeu shumë, por ishte shumë e vështirë me dy fëmijë të vegjël. Oraret ishin shumë të vështira dhe vendosa të mësoj diçka tjetër. Fillova për berbere. Berbere. Si fillim ishte e vështirë sepse shumë meshkuj mendonin, "Ah, ti je femër. Ti do më bësh flokët tash?" Po. Unë. Gëzon që u njohëm. Edhe pastaj kur ja bëja flokët, kjo është prera më e bukur që kam bërë ndonjëherë. Edhe aty vazhdova. Bas, unë. Tu jam unë. Tu jam unë. Dhe me thënë, ne femra dim të bëjmë çdo gjë. Ska rëndësin, asë një profesion nuk është tabu, edhe... E, se në fakt është pak, do më thënë, është shumë. Nuk është shumë e shpesh, do në që të dëgjosh berbere, pra, do më thënë që meret me përrin e flokve për burat, pra që të jetë një grua. Po, është shumë e vështirë, por... Para gjykimi ama aty të ka ardhur nga klientët, nuk ka ardhur nga njerëzit e tjerë. Jo, nga klientët, sepse njerëzit që më njohin e dinë se çfarë ditë bëj dhe nuk i kanë problem. Sekreti cili është për një qetje të mirë të kokës së një burri? Çfarë duhet të kesh? Sekreti është tiparet në radhë të parë, sepse shumë njerëz vinë me foto dhe thuan duam edhe burrat. Po. Mendoja që e kishin vetëm ne. Jo, jo. Vajzat të punë. Jo, jo. Okay. Vinë me foto dhe thënë duat duke më kështu i thash. Disa herë edhe mund të bëhet, por disa herë ka nevojë për tjetër person. Një doktor ndoshta, për ta plastik, për diçka, sepse nuk mund. Ka ardhur dhe person i gabuar. Edhe, ja, kështu. E profesioni ka të bëjë shumë. Cili është zakonisht për shembull personazhi më i njohur ose publik që të vinë të kërkojnë? Në Londër. Kemi futbolist, kemi pasur edhe Sam Smith, por një nga punëtorët e mi nuk e ka njohur se ai njeh vetëm Noizin tot. Po doni si Noizi, ju boj. Është shqiptar dhe tha, po ku e njoh unë ta Sam Smith, ta unë njoh Noizin ta. Edhe ato gjithë po qeshtin. Tani Sam Smith me Noizin. Me Noizin, okej. Qik ndryshe. Qartë, dhe me që jemi këtu, i përmëndëm këngëtarët, por edhe personajët publik. Unë në emision kuftoj personajët i bëjë edhe nga 5 situata. Në rastin tënë, nuk do të kemi 5 situata, po dhe do të kemi 5 emra personajësh publik, të cilët qartë do të bëjë ti, ose cili është sugjerimi i berbere Elsës. Fotografia e pare gjia, më ndimoni, ja se do të shfaqet bas kurizit tim. Elsa? Ta shojmë fotografinë e parë që do doje. Këtu po japë raki unë atje. Këtu po japë raki. Ti këtu po shërben raki? Po. Qa thua? Ok, mirë, më mbani një moment atër. Regjia, ju lutem, jo këtë... Jo. Jo. Këtë fotografi? Ok. Po, këj personi ka blokuar të gjithë salonin edhe bëjmë për para se të martohen. Kanë pasur dhe një fotograf të veti, nuk kur vinë në Shqipëri, marë raki. Dhe ne e kemi si bar, e kemi me bilardo, është totalisht ndryshe. Dhe këtu po jepë shumë. I pëlqenë që më ndojnë? I pëlqenë, shumë. Tani t'ja jepë për para një teke raki? Brafa. Brafa, mirë. Ta se mos ja jepë për para? Me adam për para është qikë se vështirë, por mbrafa e them bëjë shot. Një shot, u pëlqenë. Ndërsa ky ka pyrë shumë shot, sa dite se do u marton të i shkreti. A, pas ka pas nevojë, do u marton të i shkreti. Ja, do u marton të, Pak zemër. Mirë, Elsa, do të qëndrojmë edhe pak në studio, sepse do të përballet me 5 situata, por që në rastin e saj nuk janë 5 situata me po apo jo, por janë 5 fotografi që e presim për të dhënë vlerësimin. Mbas publicitetit, në pak minutat e mbetura në pjesën e tretë.